Pastaj buzët i kisha exageruar, nuk e di, ti besoj mi kisha vënë re, se gjithë i kisha vënë re që buzët kisha shkuar too much. Unë ti kisha vënë re, me gjitha të unë jam parimi që kushdo mund të bëjt qëfar të doj përsa konë dihet mirë vetë. Dhe unë dihesha mirë, deri në momenti që e parë që ishte too much. Erdhën dhe 2-3 komente me spec në Instagram, në fakt që mi vu në duke, se në njerë njeri u okej, është dihet mirë, por kur ja vërë re, ti do thua shumë se ti kam vërë edhe të afërmit e tu. Pa tjetër, pa tyre, si ja u vja veshin unë, se thosha këta janë shumë natyre, duan këto gjëra shumë natyrale, minimaliste, dhe i thosha se nuk merr një vesh. Se të thoshin edhe njerëzit e tu. Pa dyshim që po, çdo herë që shkoja bëja buzët, kjo është gabim, domethënë. Dhe doli fjala që të paktën në tiparet e mia ishte gabim, se unë i egzagjerova pak dhe mendova se jo të shkoj ti shkri. Edhe më beso kam patur aq shumë emocione aty. Kisha një camiza, njësoj sikur njësoj sikur shkova tek materniteti për Lindu Damjanin, kisha atë moment. Se kishe frik apo thonë nuk do më pëlqej më vetja? Jo, frik, se nuk e kam problem tek vetja. Më shumë se aty është shkon i bën përsëri, domethënë, por më shumë frik apo bo. Si do dukem? Jo, si do dukem, do kem dhimbje, do më dhëmbje, do më dhëmbje, çai bëra vetes, domethënë nga qefi. Po ishte diçka shumë me shpejt,